Procesi i tij dëshmoi në mënyrë flagrante përpjekjen antiligjore të qeverisë për mbrojtjen e tij. Ju si gazetar, qytetar shqiptar nuk pan as edhe një moment një sekuencë të vetme mbledhje të komisionit mandateve të parlamentit për të vendosur për imunitetin e tij. Dakord, a ju hoqi dorë vetë me shkrim nga imuniteti. Por imuniteti nuk është i deputetit. Imuniteti është i parlamentit. Është i parlamentit me kushtetut. Dokumenti që ai paraqiti i lexoi komisionit. Dhe sigurisht komisioni e ftonte atë, po tek e fundi dhe e përgëzonte për vendimin që kishte marrë. Nuk ishte komisioni që e mbyllte problemin. As kryetarja parlamentit, ishte parlamentit të cilit i lexohej letra dhe votonte për të miratuar heqjen e imunitetit. Këto nuk ndodhen asnjëra. Organizata kriminale e incineratorve nuk lejoj të ndodh asnjëra prej tyre. Dhe pastaj fillon xhalua. Blako. Blako na zhduket. Njeriu që tha unë s'kam imunitet, paraqitem para drejtësisë, u zhduk. Për 13 orë. Zërat thonë se o ratist nga qaf botë në Greqi, nuk e di, s'kam asni fakt. Thonë se u këthyë me helikopter. Por problemi është se policia qëndroj në anën e Blakos dhe të organizatës kriminale, është polici shtetje. Ajo mori për sipër në modelin e më parshëm të gënjej opinionin publik, të gënjej organet e ligjzbatimit të tjera dhe të shprehet se Alqi Blako mërëm ishte në komisariatin, në drejtorinë e policisë. Mirë po, mërëm dhe mëngjezi janë dy kyshme në 24 orësh. A ju është paraqitur aty në orën 2:10 minuta të mëngjezit. Çfarë e shtyu policinë? Kush e urdhroi drejtorin e përgjithshëm të policisë Nano të mashtrojë qytetarët shqiptar? Ishte ky një vullnet i tij smur apo e urdhroi ministri i familjes Çuçi? E them këtë sepse po këto zëra thonë se njeriu i fundit që ka takuar Blakon në Tiranë është vetë Edi Rama në një nga vilat qeveritare. Sidoqoftë, kjo xhalo dëshmon dhe njëherë më së miri se që afera e incineratorve është afere një organizate kriminale që kryesohet nga Edi Rama dhe përfundon tek nënpunësit varcit e Alqi Blakos.